Ish deputeti i vëmëro dhe pëmënes i zjedhur në Australi Vasco Naumovski, një vit do të merë pak rrëth 1.000 euro, dërisa nuk gjendo një vend tjetër pune. Kërkesën e ti së bashku me 38 kërkeset e tjera për apanash, sot i pranoj Komisioni Parlamentar për zjedhje dhe emrim. 13 kërkesa vinë nga vëmëro dhe pëmëne, 5 nga LSDM, 7 nga BDI dhe 5 nga PDSH. 1/3 e kërkesave apo 13 prej tyre vinë nga deputetët e vëmëro dhe pëmënes nga përbërja e kaluar, Aleksandar Nikolovski, Gjorgji Kozhëbashiev, Pavle Sazov dhe Svetlana Jakimovska janë një pjesë e deputetëve, të cilët qytetarët shpesh kishin rastin t'i shihnin në foltorën e kuvendit. Ligji parashikon që deputeti mund të realizoj të drejtën e pagës madje edhe më gjatë se një vit. Deputeti mund të pranoj pak bazuar në dispozitat nga paragrafi 1 i këtij neni më gjatë se një vit, ndërsa më së paku edhe 6 muaj shtes në rast se deri atëherë nuk e fiton të drejtën për të dalë në pension. Gjatë kohës së realizimit të kësaj të drejte, deputeti nuk ka të drejtë në të ardhurat të tjera personale dhe në kompenzim të shpenzimeve. 7 deputetet në listën e apanazhit janë nga radhët e BDI-s. Mes tyre janë Zulfi Adili dhe Rafiz Aliti nga përbërja e kaluar parlamentare. Në këtë listë gjithashtu janë edhe Ramiz Merko dhe Azbil Lika, të cilët në qeverinë e re u emruan në postën e zëvendës kryeministrave. Merko dhe Lika do të pranojnë kompenzim për periudhën prej pushimit të funksionet të deputetit deri në emrimin në funksionet e reja. Nga përbërja e kaluar parlamentare nga radhët e socialdemokratëve, kërkesë për apanash kanë dorëzuar 5 deputet, po aq është edhe numri i ish-deputetëve të PDSH-s. Ndërmjet tyre është edhe Gazvend Alii, emri i të cilit para një viti u gjen në publikimin e parlamentit deputeti im në grupin e deputetëve që fare nuk kanë diskutuar. Në listë është edhe Orhan Ibrahimi, i njohur për përplasjen që kishte me kryetaren aktual të kuvendit Alat Xhaferin në Komisionin për Financa dhe Buxhet në gusht të vitit 2014. Listën e plotësojnë Roza Karevska dhe Solza Gërçeva. Përndryshe, sipas llogaritjeve jo zyrtare, shuma e përgjithshme që duhet të ndahet nga buxheti shtetror për apanazh është rreth 40.000 euro në muaj.